thoni so, ju mund tjenë të vërteta, në qofë se ndodhë rotacioni me 25 sprilë. Në që se ndodhë të ndodhë, në fakt kanë ndodhur, por... Je, nuk kanë ndodhur, sepse jemi me... Kanë ndodhër, me afton të shikosh... Uh, Momentalisht i uh, vitëme rotacioni që uh, kanë ndodhë, kanë ndodhë, po ndodhë ajnë në Amerikë, uh -huh. kë e dyta pritës, por sot jemi me 7 janarë dhe kjo gjë dhe ndodhë të 25 sprilë. Sigurisht që Amerika pjës... ka një president të ri në 2021 dhe Shqipëria do të ketë një kërëministër të ri në 2021. Parës e shkojmë se qëfar do të ndodhë me pas një pas 23 prilit, duhet të klasin qëfar do të ndodhë për shkuar të rotacionin 23 prilit. Rotacionin do të me votë. Ndo me votë, sigurisht. Nuk ndodhë me fjalë, dhe ajo që e shumë e rëndësishme, uh, unë sot kam qënë në takime intensive nga mëgjesi deri tani, direkte, sa po erda uh, nga ju, që sa po erda në studio në duaj, ku kam që në takime sa në Zalherë, në Babru, në Paskuqan, në Laprak, dhe Uh, përveç se uh, takimeve të cilat shikon notën e uretjes, mund të themi, që e cila uh, dëtyra jonë si politikanë, është që këtu uretje nuk duhet të qëmë në uretje njërzore, por duhet të këtem në një uh, besim dhe forcë për të ndryshuar në 25 prilë. Që kajrë uretje ndaj uh, zotit Rama, kështë uh... edhe unë besoj që është një fakti pa më hushim por nëse kjo rritë ndaj zëtë të rama, është një simpati ndaj bashës dhe jush, kjo është një gjë për të diskutuar. Unë për nëse i për... në shikoj që ka simpati, që të jemi të sinqer, dhe për bashën nuk e, e dhe, për, Sëpse e, qoftë lësëi apo qoftë partia demokratike, sigurisht që e, votusin e pëdës, Monika Krye Madhi e takon dhe rakordon me votusin e lësëis që të shkojnë drejt kutis votimit me 25 prilë. Po, Ska rëndësi, sepse fuqia e koalicionit opozitarë shumë më rëndësishme se sa numri i listave, sepse do dalim dhe më dhonë që do flasim këtë qështja i listave, sepse kjo është një nga problemet kryesore, që në nga njerë bim dashi pa dashi në kurthin e ramës, në atë që rama e quan uh, kryesore të qështjen teknike. Hi që një hiqia një mundësi në ramës e në bini kurthin e ti. Po, Shkoni po, me një list dhe është e pjullër. Në qofë se po, nuk është qështje numërës, në qofë se nuk është qështje numërës. Jo, jo, më falë, Zotit Pekas, sepse kërë është një nga problemet shumë të mdhaja. Nëse ti do të shkosh në një list, në një qartë që fardoqë është. Kërë ndërko, partia demokratike ka vlerat e saj, partia ka vlerat e saj, partitë të tira ato opozitës, ka vlerat e tyre. Do të ishin më mirë dhe do të t'orientoheshen shqiptarët më mirë në 120 emra apo në 280 emra. Zonë e madhej, parlamenti ka 120 emra. Po, po, tani, jo, ndakor, ka 120 emra, por mos Mosaroni dhe një gjithë tjetër, opozita nuk do marri 120 vëndën parlament. E para dhe e dyta dhe e dyta ka dhe logaritme matematikore në listat, me numrat qip dhe me numrat tek. Po kjo nuk është kjo problemi qytetarve sot. Problemi qytetarve sot është A kanë punë nesër? Ta mbaroj pjytin. Nesër do dalin nga shpia që që kënë punë? A kanë drita sot në vëshpia në gjithë? A dalin do të në rrugë së fja në përbitu